Përshëndetje nderuar teleshikues, do të jemi së bashku me lajmet këtu në televizionin Skan. Një linjë refinancimi prej rreth 20 milion eurosh do të vjet në dispozicion të bizneseve të vogla dhe të mesme në vendin tonë. Marrëveshja është firmosur nëpërmjet Bankës Europiane të Investimeve dhe Intesa San Paolo Bank Albania në praninë e kryeministrit Edi Rama dhe zyrtarëve të lartë europianë. Bizneset e vogla dhe të mesme shqiptare do të kenë akses në një linjë të refinancimi me kushte lehtësuese, fal marrëveshjes së nënshkruar mes Bankës Europiane të Investimeve dhe Intesa San Paolo Bank Albania. Kryeministri Edi Rama e konsideroi këtë bashkëpunim një mbështetje strategjike për zhvillimin e ekonomisë shqiptare dhe forcimin e sektorit të ndërmarrjeve të vogla dhe të mesme. Ajo çfarë e bën të rëndësishme këtë hyrje të Bankës Evropiane të Investimeve së bashku me Bankën Intesa San Paolo nuk është thjesht vlera e parave. Në këtë rast, për këtë program do të kushtojmë një vlerë shumë më të madhe parash, por është dia, është mundësia për të mësuar nga mënyra se si ato do të ecin në këtë drejtim dhe për të bërë maksimumin për të përfituar prej tyre. Shqipëria kur nuk ka pasur një plan B. Shqipëria kur nuk i ka hedhur syt në një drejtim tjetër, sepse ne dim prej historisë tonë, e kemi mësuar në kuriz që çdo plan i mundshëm B apo C është plan pa liri individuale dhe pa barazi përpara ligjit. Presidenti e Bankës Europiane të Investimeve, Nadia Calvino, deklaroi se institucioni që ajo drejton ka investuar mbi 1 miliard euro në Shqipëri në sektor si transporti, energjia, ujësjellsi dhe teknologjia digjitale. Kemi investuar tashmë 1 miliard euro deri më tani në Shqipëri me një ndikim shumë të fortë në fusha të cilat janë pranë jetës qytetarëve, si transporti, energjia, uji, zhvillimi i teknologjive digjitale. Aktualisht po mbështesim modernizimin e kurudhave shqiptare, të rrjetit hekurudhor, gjithashtu e sistemin e ujësjellsit në Tiranë, infrastrukturën urbane në Shqipërinë e Veriut për të përmirësuar kushtet e jetesës, ndërlidhshmërinë rajonale dhe turizmin dhe në 2026 synojmë të rrisim financimin ton në këtë vend me 60%. Siç e thash një moment më parë, kjo tregon vendosmërinë e palëkundur e angazhimin e Bankës Evropiane për të investimeve për të mbështetur rrugtimin shqiptar të Bashkimit Evropian. Ministri i Ekonomisë dhe Inovacionit Elina Ibrahima i bëri të ditur se financimi i ri prej 20 milion eurosh do t'u jepet bizneseve shqiptare në kushte të favorshme, ndërsa një pjesë e investimit do të rikthehet përmes mekanizmit cashback. Ky financim do të mbështet investime në tranzicionin e gjelbër e digjital, në automatizimin industrial, inteligjencën artificiale, software dhe sistemet cloud, logjistikën inteligjente, energjinë e ripërtëritshme, eficiencën energjetike dhe projekte që lidhen me qëndrueshmërinë e klimës. Një element veçanërisht i rëndësishëm te i cili dua të ndahem është mekanizmi cashback. Përmes këtyre granteve europiane, 10% e investimeve të kryera nga biznesi në inovacion, në digitalizim dhe në tranzicionin e gjelbër do të kthehen mbrapsht, pra do të paguhen mbrapsht pas zbatimit të suksesshëm. Sipas të dhënave të Bankës Europiane të Investimeve, gjatë dekadës së fundit mbi 20.000 ndërmarrje të vogla dhe të mesme kanë përfituar financime në partneritet me banka tregtare. Agjencia Shqiptare e Zhvillimit të Investimeve dhe Ministria e Ekonomisë dhe Inovacionit kanë shpallur thirrjen për aplikime për mbështetje financiare për ndërmarrjet mikro të vogla dhe të mesme në vitin 2026 në vendin tonë. Skema kryesore mbështetjes parashikon financim deri në 2.5 milion lekë për çdo projekt. Agjencia Shqiptare e Zhvillimit të Investimeve AIDA dhe Ministria e Ekonomisë dhe Inovacionit kanë shpallur thirrjen për aplikime për mbështetje financiare për ndërmarrjet mikro, të vogla dhe të mesme për vitin 2026
me fonde të financuara nga buxheti i shtetit. Kjo mbështetje financiare është krijuar për të ndihmuar bizneset në rritjen e konkurrenshmërisë, modernizimin e teknologjisë, zhvillimin e produkteve dhe shërbimeve të reja, si dhe forcimin e kapaciteteve të tyre drejt eksportit dhe tregjeve të qëndrueshme. Thirrja është e hapur për të gjitha ndërmarrjet mikro, të vogla dhe të mesme, që ushtrojnë aktivitetin e tyre brenda territorit të Shqipërisë dhe që plotësojnë kriteret e përcaktuara për përfitim. Skema kryesore e mbështetjes për vitin 2026 parashikon financim deri në 2.5 milion lek për çdo projekt me mbulim 100% të kosteve të pranueshme. Fondet do të përdoren për certifikimin e standardeve të prodhimit dhe shërbimeve, përmirësimin e produkteve përmes etiketimit dhe ambalazhimit, trajnimin e stafit për teknologji digjitale dhe inovative, si dhe krijimin e aplikacioneve dhe platformave në funksion të tregtisë elektronike dhe zhvillimin e biznesit. Projekt propozime duhet të realizohen brenda vitit 2026, ndërsa dokumentacioni financiar dhe raporti përfundimtar duhet të dorëzohen brenda muajit nëntor 2026. Ndërsa fati fundit për aplikim është 9 qershor 2026 ora 16:30. Aplikimet dhe dokumentacioni përkatës do të dorëzohet në mënyrë elektronike. Ndërkohë, nga ky fond përjashtohen ndërmarrjet që kanë përfituar financime të tjera nga donator apo institucione financiare kombëtare dhe ndërkombëtare për të njëjtat aktivitete ose shpenzime. Shqipëria ka përmbushur teknikisht kushtet për mbylljen e negociatave me Bashkimin Evropian për 3 kapituj, marrëdhëniet me jashtë, kërkimi shkencor dhe arsimin me kulturën, me si duhet mbetet grup kapitulli për mjedisin me 22 kushte për të plotësuar. Për kapitullin e marrëdhënieve me jashtë, kërkimin shkencor, arsimin dhe kulturën, Shqipëria i ka plotësuar kushtet për mbylljen e negociatave me Bashkimin Evropian. Kështu është shprehur Ministri e Shtetit dhe krye negociatorja Majlinda Dhuka në Komisionin Parlamentar për Evropën dhe Punët e Jashtme, ndërsa shtoi ndër të tjera se Shqipëria ka arritur një stad të avancuar edhe për 7 kapituj të tjerë. Jemi fokusuar gjatë vitit 2025 4 mujorit në 10 fusha të para, 10 kapituj të parë, ku punojmë për 27 kushte të mbylljes së negociatave. Më praktikisht, për 3 nga këto kapituj, mendojmë se i kemi përmbushur teknikisht të gjitha kushtet, sigurisht të gjitha masat e marra i janë transmetuar Komisionit Evropian dhe jemi në pritje të vlerësimit nga ana e tyre, por në një stad të avancuar janë edhe 7 kapituj ose fusha të tjera. Më saktë 3 kapituj ose fusha ku kemi përfunduar punën për teknikisht gjithmonë flasim, për kushtet për mbylljen e negociatave, janë kapitulli 30, marrëdhëniet me jashtë, kapitulli 25, kërkimi shkencor dhe kapitulli 26, kultura dhe arsimi, ndërsa kapitujt e tjerë vazhdon puna intensive. Përsi përket grup kapitullit të parë themelorët ose bazat e antarësimit, i cili është grup kapitulli që hapet i pari dhe mbyllet i fundit, Dhuka tha se për 2 kapituj të tij, njëri mbi gjyqësorin dhe të drejtat themelore, e tjetri mbi drejtësinë, lirinë dhe sigurinë, po diskutohen kushtet për mbylljen e negociatave. Shqipëria punoi për të plotësuar 24 kushte të ndërmjetme në lidhje me fushën e drejtësisë dhe të sigurisë, që në ndryshe thënë kishin të bënin me 92 drejtime prioritare veprimi, të cilat u plotësuan në një masë shumë të gjerë. Kjo ka përfunduar në fund të janarit në fillim të shkurtit të këtij viti. Shqipëria ka marrë rekomandimin pozitiv mbi njohjen e progresit nga Komisioni Evropian dhe aktualisht, siç jeni në dieni, vazhdon diskutimi mes 27 vendeve anëtare në Këshillin e vendeve anëtare në lidhje me së pari është qyrtuar raporti i progresit të Shqipërisë dhe së dyti po diskutohen kushtet për mbylljen e negociatave për 2 fusha ose kapituj, kapitullin 23 dhe kapitullin 24, ndryshe e thënë thjesht, siguria dhe drejtësia. Bashkimi Evropian i ka paraqitur Shqipërisë 101 kushte ose piketa për mbylljen e negociatave për grup kapitujt. Grup kapitulli mbi agjendën e gjelbër dhe lidhjen qëndrueshme, i cili ka në fokus mjedisin, është më sfiduesi dhe përmban numrin më të madh të kushteve për mbyllje, 22. Autoriteti kombëtar i ushqimit ka përfunduar fazën e parë të kategorizimit të subjekteve që operojnë në industrinë e përpunimit të qumshtit dhe në fund do të dalë me të dhëna të qarta, ndërkohë që subjektet duhet që të përmbushin pikërisht standardet e Bashkimit Evropian.
Subjektet që operojnë në industrinë e qumshtit duhet të plotësojnë standardet që kërkon Bashkimi Evropian në mënyrë që të rezistojnë në treg pas integrimit. Konferenca e parë kombëtare e industrisë së qumshtit vuri theksin tek nevoja për investime në këtë drejtim. Ne jemi të gjithë bashkë për një motiv, për një fokus dhe për një qëllim. Të prodhojmë me standarde qumësh. Të prodhojmë dhe të proponojmë me standarde po qumësh. Sfida e integrimit ka pjesën e vetë më kryesore, investimet. Për Ministrinë e Bujqësisë, konsolidimi i sektorit dhe rritja e standardeve është prioritet. Fragmentarizimi i fermave, informaliteti në disa hallka të zinxhirit, si dhe diferencat në standardet e prodhimit, janë sfida që kërkojnë një adresim të përbashkët, qoftë nga institucionet publike, qoftë nga prodhuesit sektori privat. Pikërisht për këtë arsye, prioriteti i Ministrisë së Bujqësisë dhe Zhvillimit Rural është konsolidimi i sektorit të qumshit dhe rritja graduale e standardeve të prodhimit dhe përpunimit në përputhje me kërkesat e Bashkimit Evropian. Një element shumë i rëndësishëm në këtë proces është kategorizimi i operatorëve të biznesit ushqimor, i cili po kryhet tani më nga Autoriteti Kombëtar i Ushqimit, që përkon me një mekanizëm që do të mundsojë jo vetëm monitorimin dhe kontrollin më eficient, por dhe një orientim të drejtë të investimeve dhe mbështetjes publike. Drejtoresha e Autoritetit Kombëtar të Ushqimit Blerina Gjulameti bëri me dije se aktualisht ka përfunduar faza e parë e kategorizimit për 253 subjekte në këtë sektor dhe deri në fund të vitit do të krijohet një panoramë reale për sektorin në bazë së cilës do të merren masa. Në fund të këtij raporti ne do të kemi të qartë ku jemi, sa kohë duhet çdo operator i biznesit ushqimor për të ndryshuar situatën, do të ketë një vlerësim të dytë nga trupa përsëri e inspektorëve pas afateve që ka vendosur dhe në fund pasaj dalim me vlerësimin dhe më pas hartimin e një politike kombëtare në mbështetje të gjithë sektorit, se kjo gjë që është më e rëndësishme nga të tërë ne. Nga ana tjetër, shoqata e prodhuesve të Shqipërisë ka kërkuar nga qeveria ndërmarrjen e një plani të detajuar kombëtar për të informuar bizneset për pasojat nëse nuk plotësojnë standardet europiane. Në konferencë morën pjesë përfaqësues të bizneseve në këtë industri, akademia, sistemi bankar si dhe përfaqësues të qeverisë. Integrimi Evropian i Shqipërisë do të kërkojë standarde më të larta në sigurinë ushqimore, gjurmëshmëri, higjenë dhe cilësitë lëndës së parë. Për sektorin e qumshtit kjo është një domosdoshmëri, por të dhënat tregojnë se sfida kryesore nuk lidhet vetëm me përafrimin teknik me standardet e Bashkimit Evropian, por edhe me aftësinë ekonomike të fermerëve dhe industrisë përpunuese për të përballuar këto standarde. Në 5 vitet e fundit, baza blegtorale e vendit të shkurrur ndjeshëm, sipas të dhënave të Instat, numri i gjedhëve ra nga 363.000 krerë në vitin 2020 në 272.000 krerë në vitin 2024, me një rënje prej rreth 25%. Është më domethënëse edhe rënja e numrit të lopëve nga 220.000 në vitin 2020 në 224.000 në vitin 2024. Kjo do thotë se vendi ka humbur rreth 66.000 lopë në 5 vite ose gati 23%. Në vitin 2024 Shqipëria prodhoi gjithsej 877.000 ton qumësht. Pjesa më e madhe erdhi nga qumshi i lopës, ndërsa qumshi i deleve dhe të dhis përbënin pjesën tjetër. Qarqet me prodhimin më të lartë ndërkohë ishin Fieri, Korça, Tirana dhe Vlora. Këto dhëna tregojnë se prodhimi është i përqendruar në disa zona, por edhe se varësia nga qumshi i lopës mbetet dominuese. Megjithatë, problemi kryesor nuk është vetëm se sa prodhohet, por sa efikas është prodhimi. Rendimenti mesatar i qumshit në Shqipëri në vitin 2024 ishte 3.216 kg për lop në vit sipas Instat. Në Bashkimin Evropian rendimenti mesatar arriti në 8.120 kg për lop. Kjo do thotë se një lop në BE prodhon mesatarisht rreth 2.5 herë më shumë qumësh se sa një lop në vendin tonë. Si mesatare kombëtare, rendimentet vjetore të dukshme ishin më të larta në Estoni dhe Danimark dhe më të ulta në Bullgari e Rumani. Ndër vendet kryesore prodhuese të qumshit të lopëve në BE, rendimentet e dukshme ishin mbi mesataren e BE-s në Holandë dhe Gjermani, të ngjashme me mesataren e BE-s në Poloni, por pak nën mesatare në Francë dhe Itali. Ky është dallimi themelor ekonomik. Fermeri evropian ka më shumë prodhim për krerë, ferma më të mëdha, teknologji më të avancuar dhe ekonomi shkallë. Kostot fikse si ushqimi, energjia, puna, veterinaria, pajisje dhe ftohja shpërndahen në më shumë litra qumësh.
Në Shqipëri ndërkohë ndodhe kundërta. Prodhimi me ulët për krerë rrit koston për litër dhe bën fermerin më të ekspozuar ndaj rritjeve të çmimeve. Të dhënat për çmime tregojnë një tjetër element rëndësishëm. Indeksi vjetor i çmimeve të prodhimeve bujqësore për qumshin me bazë në vitin 2015 arriti në 177.2 në vitin 2024. Për qumshin e lopës, indeksi regjistroi në 170.9. Kjo tregon se çmimet e prodhimit janë shumë më të larta se një dekadë më parë, edhe pse në vitin 2024 pati një rënje të lehtë vjetore prej 0.9% për qumshin në total dhe 1.1% për qumshin e lopës. Në këtë pikë sfida për fermierin shqiptar bëhet më e qartë, edhe nëse çmimi nuk rritet më tej, kostot strukturore mbeten të larta për shkak të rendimentit të ulët dhe madhësisë së vogël të fermës. Nëse kosto e përafrimit me standardet bie vetëm mbi fermierin dhe përpunuesin, rreziku është që një pjesë e tyre të mos e përballojnë dot. Fermerët e vegjël mund të dalin nga tregu, ndërsa përpunuesit mund të rrisin varësi nga lënda e parë importuar. Të dhënat e importit e përforcojnë këtë shqetësim. Importet në kapitullin produkte bulmetore, vezë dhe mjalt u rritën nga 31.3 milion kilogram në vitin 2023 në 35.4 milion kilogram në vitin 2024 dhe në 36.8 milion kilogram në vitin 2025. Në vlerë importet u rritën nga 6.27 miliard lek në 2023 në 7.74 miliard lek në vitin 2025. Edhe pse mungojnë të dhëna të plota publike për koston reale të prodhimit të një litri qumësh në Shqipëri dhe për krahasim të drejtë për drejtë me BE-n, treguesit e rendimentit dhe strukturës së fermave japin një sinjal të qartë. Fermeri shqiptar prodhon më pak qumësh për krerë dhe për rrjedhoj, ka më pak mundësi të shpërndajë kostot fikse në volum të madh prodhimi. Emigracioni dhe plagja e popullsisë kanë ulur numrin e familjeve që merren me blegtori, sidomos në zonat rurale, duke të kurrur bazën prodhuese të vendit. Në të njëjtën kohë, mungesa e fuqisë punëtore dhe braktisja e fermave të vogla e bëjnë më të vështirë ruajtjen e prodhimit vendas. Kjo do të thotë se sektori po përballet jo vetëm me presion ekonomik, mungesë subvencionesh dhe konkurrencë nga importi, por edhe me një problem demografik që po redukton gradualisht kapacitetin prodhues të blegtorisë shqiptare. Të dhënat më të fundit e publikuara nga enti regulatori i energjisë tregojnë se numri i centraleve fotovoltaike është rritur nga 10 në vitin 2020 në 53 në vitin 2025, ndërkohë që e njëjta tendencë vjetre edhe në kapacitetin e instaluar, i cili ka rritur në 631 megavator deri në fund të vitit 2025 në vendin tonë. Energjia diellore ka shënuar një rritje të ndjeshme gjatë periudhës 2020-2025. Të dhënat nga enti regulatori i energjisë tregojnë se numri i centraleve fotovoltaike është rritur nga 10 në vitin 2020 në 53 në vitin 2025, me një përshpejtim të fortë, sidomos pas vitit 2023, kur hyrjet e reja në treg janë shtuar ndjeshëm. E njëjta tendencë vërehet edhe në kapacitetin e instaluar, i cili nga vetëm 21 MW në vitin 2020 ka arritur në 631 MW në vitin 2025. Rritja e fortë regjistrohet në vitet e fundit, ku nga 188 MW në 2023, kapaciteti pothuajse dyfishohet në 449 MW në vitin 2024 dhe vijon zgjerimi në 2025. Në limi këtë zhvillim është dhe prodhimi i energjisë nga centralet fotovoltaike, që ka pësuar një rritje të ndjeshme. Nga rreth 32.000 MW në vitin 2020, prodhimi arrin në mbi 832.000 MW në vitin 2025, duke reflektuar jo vetëm shtimin e kapaciteteve, por dhe rritjen e peshës së energjisë diellore në miksin energjetik të vendit. Megjithatë, zhvillimi i shpejtë i sektorit po sjell dhe sfida të reja në menaxhimin e këtij burimi, duke u pasuar me ndryshime të rëndësishme në mënyrën se si menaxhohet energjia diellore. Disa nga projektet më të mëdha fotovoltaike në vend kanë nisur të kërkojnë integrimin e sistemeve të depozitimit të energjisë, duke reflektuar një tendencë të re në treg. Sipas së dhënave nga enti regulatori i energjisë, disa shoqëri kanë depozituar aplikime për modifikim licence, duke synuar të shtojnë këtë komponent të ri në aktivitetin e tyre, që janë njësitë e magazinimit të energjisë elektrike, pa ndryshuar kapacitetet ekzistuese. Praktikisht depozitimi i energjisë synon të zgjidhë problemin që krijohet nga prodhimi i energjisë gjatë ditës, duke mundësuar ruajtjen e saj dhe përdorimin në momentet e pikut të kërkesës. Zonat si Astiri, Kamza, Paskuqani dhe Yzberishti në kryeqytet po ofrojnë kthim më të mirë të investimit nga qiraja falë çmimeve më të ulta të apartamenteve, ndërkohë që zonat elitare si Bloku dhe Komuna e Parisit mbeten më të favorshme për rritjen e vlerës së pronës. Blerja një apartamenti vazhdon të mbetet një nga format më të preferuara të investimit për shqiptarët, sidomos në Tiranë ku tregu i pasurive të paluajtshme ka njohur rritje të vazhdueshme vitet e fundit. Për shumë qytetarë prona nuk shihet vetëm si një vend për të jetuar, por edhe si një mënyrë për të siguruar të ardhurat të qëndrueshme përmes qiras dhe për të rikuperuar gradualisht investimin fillestar. Por cilat janë zonat që ofrojnë kthimin më të mirë nga investimi në kryeqytet?
Sipas një studimi të publikuar nga Investropa, zonat periferike të Tiranës rezultojnë gjithnjë më të favorshme për investitorët që kërkojnë fitim nga qiraja. Arsyeja kryesore lidhet me faktin se çmimet e blerjes janë më të ulta krahasuar me zonat elitare të qytetit, ndërsa kërkesa për qira mbetet e lartë për shkak të zgjerimit të Tiranës dhe rritjes së popullsisë. Në analizën e kthimit vjetor të investimit për apartamente të ndryshme, matet se për sa vite një pronë arrin të rikuperojë vlerën fillestare vetëm përmes të ardhurave nga qiraja. Kjo është një nga mënyrat më të rëndësishme për të kuptuar nëse një apartament ja vlen si investim afatgjat dhe jo vetëm si pronbanimi. Sipas të dhënave, zona si Astiri, Kamza, Ysberishti, Paskuqani dhe Farka po shfaqen si ndër më interesantet për investime. Në Astir një apartament mund të rikuperojë investimin fillestar për rreth 22 deri 24 vite, në varësi të sipërfaqes, kushteve të pronës dhe pozicionit. Zona ka përfituar shumë nga zhvillimi urban i viteve të fundit dhe nga rritja e interesit për apartamente më të përballueshme pranë qendrës së Tiranës. Ndërkohë Kamza po konsiderohet si një nga zonat me potencialin më të madh për kthimin e investimit. Një apartament 1+1 mund të rikuperojë vlerën e tij për rreth 20 vite gjysmë, duke bërë një nga opsionet më të favorshme për ata që kërkojnë fitim më të shpejt nga qiraja. Rritja e ndërtimeve të reja, përmirësimi i infrastrukturës dhe lidhja më e mirë me Tiranën kanë ndikuar ndjeshëm në interesin për këtë zonë. Edhe Paskuqani po ndjek të njëjtin trend pozitiv. Sipas studimit, kthimi nga investimi për apartamente 1+1 arrin në rreth 4.5% në vit, ndërsa për apartamente 2+1 investimi mund të rikuperohet për vetëm 18.5 vite. Kjo tregon se apartamentet më të mëdha po rezultojnë më efikase për investitor që synojnë të ardhurat të qëndrueshme nga qiraja. Në përgjithësi, të dhënat tregojnë se sa më i madh jetë apartamenti, aq më i favorshëm bëhet kthimi i investimit në raport me të ardhurat nga qiraja. Kjo lidhet me faktin se familjet apo qiramarrësit afatgjat janë të gatshëm të paguajnë më shumë për hapësira më të mëdha, duke rritur fitimin për pronarët. Nga ana tjetër, zona si Blloku, Komuna e Parisit apo pjesët më qendrore të Tiranës nuk ofrojnë të njëjtat norma kthimi nga qiraja. Edhe pse qirat në këto zona janë dukshëm më të larta, çmimet shumë të shtrenjta të apartamenteve bëjnë që investimi fillestar të rikuperohet pas shumë më tepër vitesh. Për këtë arsye, këto lagje shihen si më tepër si zona prestigjie dhe jetese cilësore, ku fitimi më i madh mund të vijë nga rritja e vlerës së pronës në shitje dhe jo domosdoshmërisht nga qiraja mujore. Në fund të këtij edicioni, kujtoj se për më tepër informacion, ju mund të klikoni edhe në faqen tonë të internetit skantv.al, ku do të gjeni gjithçka mbi ekonominë, bankat, sigurimet, tregjet financiare dhe të tjerë, gjithashtu mund të na gjeni edhe në Facebook, Instagram, YouTube dhe LinkedIn. Tu kemi përfunduar, unë ju falenderoj për vëmendjen, bashkë mirëpafshim.